Përshëndetje, Robi. Indërum, paske ftof po më duket, ha? Valaj, gjeju marë për Kosovës, Robi. Okej, ku je tash? Tash mi dhe Gjermanis. Në Gjermani, live nga Gjermania, në prej shpije, në banes, ku do qia, po? Mas 6 muaj, prej shpijes. 6 muaj të ramen e në Kosova, po? Paj me Robi, po, po dhe 6 muaj ditë. Edhe... E pak e di në ashtë rastin. E di. Me rasti ishte me babën, apo? Qashtë. Edhe qashtë. Qysh është baba tash? E lash me babën të hes, kada, me thonë me krylka, me shtanga. Në gjëmë, a 6 muaj i ke nejtë, na thëjmë i bo hizme, do me thonë... Izmeçar. Po izmeçar, uje, me qun toalete, me la, garant, me rru, etjere, bravo, qoft. Me gjithat. Edhe, jo gjithë kanë këtë mundësi, pasi që 6 muaj nuk besoj që ka e pror, e që shumë korrekte, nuk jep rrog, kërkush kërkuj 6 muaj pa bo kur gjonë. Po ti këtë regu që keni me vlau një firma, po? Qashtë. Ok, edhe tash... Pra, djejëm këthysat me nxesu qova, edhe janë njësa pak me menduat kohën dhe më hëna atjetë. Atë ka merë shpirtin Kosovë prapë, se prapë të baba, normal? Gjithmonë e jetë. Aty, ku përshë guri rëndë, është në Bresalës. Ja, në Bresalës. Ok, ta bëjnë një pyetje tjetër tash. Por no. E di që baba ka pas një fatkeci në... E ka shkel një vëzit në zebra, po, në vija. A i një taku në herë me ta... Gra la rëbi asë një herë kur. A jo kur, ok. Pedu me të regu një migja i tina me një... si i thujmë na... Na i thujmë të angështel edhe benzin s'ka pumpë, edhe për gjujnë e përgjujnë. Ok, pumpë e derivate benzinës. Më ka kërku, dhe po du, dhe me aqu e babës, tha një dy pije. Thash, po vje keq, o bonën 5 muje e tepër, thash, po vje shumë mirë për i tije. Thash, po për pëjtë babën nuk mëj. Ok. Në realitet kështë. Ok. Se, unë e kanë qenë aj një ndër, shka që për faljen dhe mon mas 5-6 ditë, ja kun falj. Aja u keni falj, okej, okay, shumë mirë, bravo. Mas 5-6 ditë, je narë dhe ta mas 5-6 ditë. Në spital, ja kun falj, edhe mas ma, nuk e lejmruhe, për fatë kesh nuk e lejmruhe. A jo? Shka, jo. Okay. Kështu që ditën e sot, ditë nisa me full, ka dhe shpirti pak si me rrën e nisa, se... 6 muaj me nejt më këthyje edhe muaj në edhe lot me më shpështuhet. Po normal, se babe ki. Po gjesi i ytë madhor, po edhe i babes edhe i krejtve është që ja keni falë. Njerës të më dhe i falin. Ajo faktës. Ajo faktës. Ja pja marë pa kohën i kërkoj falje gjithve. Në s'ka problem. Po me një mlef shumë të madhë që e kam për mas pari për familjen Kosovë, të na dhe për gjithë poplën thonë Kosovë që i kemë. Se në të vërtit, 6 muaj këm nejtë, me gjitha problemet edhe halët edhe poplën që i ka, edhe njërës të tonë që i kanë atje, në të vërtit mëllimin, në të vërtit edhe rinia për humbë durimin, kështu që i kësha bo apel shtetit. Me ndoni për rinin, se rinja po ikë. Sikur nga vitër të leta nga leta, rinja po ikë. Fatkecisht edhe e kjeqë është në fakt e dim, deshëm e pranuësës, deshëm veç është ko pandemijës edhe ka vënesa me termine ku ta dione se jemi bindën që edhe ma shumë kishin me u largu. Fatkecisht. Shumë vje keqë. Pse, një punëtor të punoj për 175 euro, kur më trejtë 175 euro i merë rrugë, edhe është në stopinë në qmumë, vjekesht në thamë ta, hej, kjo nuk bëtë, asë, së po përmeni asem në tjerë. A më vetë vërti, shumë jëmë kësionim, pse edhe pse, këmë nejtë për tjetër sana, më shumë venë e më shgëni. Shumë venë, dhe më honë, në kalonë, pate, si thua. Isak,
Faleminderit shumë, Robin, fal. S'ka problem. Unë veç uroj që baba me marr veten edhe me ardhaj momenti ajo dita ku ti del, jo vllau, po ti del edhe pret babën në aeroport. Ta kom thonë në fjallë që do të vi, Rob, vje kec ku mujt me da. Në, s'ka problem. Unë të kuptoj fort mirë. Një besh po të hep lëtërimin e parë që do të vije, do të vije pa tjetër. Hajde shnetet mira. Një kafe. Uzoft. Përshëndes gjithë mund. Gjithë kohë të temë. Djenë e keni hapën, shpia ju jo, shtëng tëng.